Zëvendës kryeministri dhe ministri punëve të jashtme dhe i bashkëpunimit ndërkombëtar në Itali, Antonio Tajani dhe kryeministri Edi Rama kryesuan sot në Farnesina takimin e dytë në nivel politik të Komitetit të Përbashkët Ekonomik Itali-Shqipëri. Tajani pas takimit tha se folën për investimet në sektorin e energjisë, në bujësi dhe infrastrukturë. Angazhimi përforcuar i Italisë për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, bashkëpunimi shkëlqyer me njëri tjetrin, ishte një mbledhje shumë pozitive dhe e frytshme. Do të aktivizojmë në mënyrë konkrete vendimet që kemi marrë. Shpresoj që Shqipëria të bëhet pjesë e Bashkimit Evropian brenda vitit 2030. Folëm për investimet në sektorin e energjisë, në bujqësi dhe infrastrukturë. Kryeministri Edi Rama tha se marrëveshja Shqipëri-Itali për njojën e pensioneve është pothuajse në përfundim. Financimit të vazhdimit punimeve për koridorin e 8, punime të cilat ne i kemi nisur ndërkohë në një pjesë me financimet tona, pastaj në fushën e sistemit e kurudhor, ku Italia është përfshirë në ndërtimin e kurudhës Tiranë-Durrës, po ku ka shumë ende për të bërë, kemi folur edhe për linjën e kurudhore, jo vetëm të koridorit 8, po dhe atë që lidhë Durrësin me Prishtinën, Nishin dhe kështu me Europën qëndrore. Në fushën e energjisë pa diskutim, ku kemi shumë nevoja dhe njëkohësisht objektivat përbashkëta strategjike me Italinë, dhe ku kemi prekur temën e interkonjekcionit mes Italisë dhe Shqipërisë, dhe më gjërë panoramën e zhvillimit energjetik të Shqipërisë, e cila në përfundim të kësaj dekade do të jetë eksportuese neto energjisë, dhe të interesit të Italisë për të bërë pjesë e këtij zhvillimi. Kemi po ashtu prekur edhe sektorin e ushqimit, duke sjell për ju një fakt që vetëm me një nxitje të vitit fundit nga ana e Ministrisë Bujqësisë Italisë dhe personalisht Ministrit Brigjita, kemi arritur që të fillojmë zbërtimin e një potencialit madh